Në 2800 dosje, të cilat në atë kohë ishin vendosur që të hapen gjatë viteve 90, por nuk u hapen. U hapen Donald Trump, presidenti, vendosi që në vitin 2017 i hap disa dosje që në fakt ishin mbledh ndoshta gazetari, juriste dhe shumë persona për çështjen Kennedy që ti diskutojnë dhe ti deshifrojnë këto, por prap pa rezultat. Pse ndodhi kjo? Ndoshta ndodhi zhvendosja e Donald Trump prej politikave që ai ka bu gjatë asaj kohë edhe për me rikthy vëmendjen e Kennedy-t? Shiko, Donald Trump vjen nga partia Qajt. Partia Qajt është një nga partitë më të vjetra në partim konservatore ose republikane të shtetet bashkuara dhe është një degë e kësaj partie e fuqishme që kërkon një independencë të madhe të shtetet bashkuara nga politikat e Britanisë, sidomos. Ekziston një mendim në rrethet e këtyre që Amerika është një kompani biznesi në dorë të një elite të vogël botërore, ku bën pjesë familja mbretërore britanike, bankierët janë 13 familje të Vatikanit, të cilat e kontrollojnë si një kompani biznesi. Për shembull, në Amerikë paguan taksën e shtëpive dhe nuk dihet se kush kon taksën. Taksën e merr familja mbretërore britanike. Taksën e shtëpisë që paguan ti për truallin, për shembull, ke bërë një shtëpi, çdo vit paguan taksë. Ajo taksë nuk e mban Shtetet e Bashkuara, po e marrin e merr Britania. Kështu është marrveshja e fshehtë. Pra toka i takon akoma familjes mbretërore britanike. Dhe Trumpi ka pasur një afeksion ndaj Kennedy-t dhe Trumpi kërkon të dhe të bënde të njëtë një duke e prodhuar vetë paran. Ka qenë një grup në mbështetje të Trumpit, një grup sekret elektronik që quheshe QAnon, i cili nxirrte teori të ndryshme konspiracioni. Midis tjerave fliste që dhe John Kennedy nuk është vrar, po ai është akoma gjallë, tregonin në një takim që bëri Trumpi me një burrë të vjetër, jepnin ngjashmëri të fytyrës, duke i bërë me kompjuter nga i ri deri i vjetër si dilte kjo fytyra e këtij e kështu. Do janë gjëra të tilla që janë të pabesueshme, sepse dihet botërisht me video me që John Kennedy është vrar. Kur ka ardhur Bill Clintonin në zyrë, takimin e parë që ai ka bërë me njerëzit e elitës atje, se kanë ata njerëzit e tyre, sekretarët e shtëpisë bardhë që kanë nga 40 vjet, 50 vjet. Edhe i ka hyrë ai në zyrë dhe i ka thënë, "Kërko çfarë duash, vetëm dy gjëra mos kërko." Çfarë i ka thënë ky? Dosje në UFO-ve dhe dosje në vrasjes së John Kennedy-t. Pastaj çfarë duash kërkoj. Kështu që presidenti Trump nuk besoj që ka pasur ndonjë gjë konkrete të fuqishme në dorë për të zbuluar kush është si është organizuar dhe pse u vra John Kennedy.